Hapjen e fushatës elektorale në Lezhë për Partinë Demokratike e bëri sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi. Në takim, demokratëve numri 2 i PD-s u kërkoi të mos përsërisin gabimet e së shkuarës, fuqizimin e kryetarit të Partisë së Lirisë Ilir Meta. Në këtë sallë dhe kudo ku është Partia Demokratike, më besoni, është pjesa e arsyeshme. Në 2023 ne përsërisim për inatet momentit gabimet që kemi bërë të shkuar. Që në 2009-ën e mbushëm me pushtet Ilir Metën dhe sollëm pushtet faktikisht me atë veprim tonin 2013-ën e Tiranës. Një pjesë për nesh, për fat keq, kanë vendosur të mendojnë sot për sot. Nuk mendon çaj pret Partinë Demokratike pas datës 14 maj. Beteja e 14 maj, tha Gazmend Bardhi, është e pazakonde se pjesëmarrja në zgjedhje është për të ruajtur identitetin e Partisë Demokratike.